Po të them vetëm një element do po. të kujtojsh kër dalje. Uh, një nga komandit në më dhajt bot për prodhimin e dokumentarve, po. e cila prodhon për Netflixin, edhe për Netflixin, Voice, uh, ka prodhuar një dokumentar, sepse e kam të plot, nuk e di kur do po. e publikojnë, i cili fillon në kartelin e gjirit në Kolumbi, po. dhe mbaron në Elbasan. Si mo? Dhe, në Netflix, serial që mbaron dhe, në Elbasan? Dhe meret me qapjet, Dhe atje... Ku filon, ku filon? Filon në kartelin e gjirit në Kolumbi, dhe vazhdon se dhe vjen në Elbasan dhe do të qekoshti se si e trafikojnë kokainën në, në Londër, pra grupet e Elbasanit, pra ku është burimi. Po, ishte një drogë që u kapë me fëtë e Elbasanit? A ishtë grupi tjetër, por për Elbasanit nuk ka dy grupe. Elbasanit... Ma gjeri barat foton e për foto Elbasanit në Brazil. Ka katër grupe në konflikt me njëri po, tjetëri, një në dy me dy. Nuk dy tani, tash dy tradicional dhe të tjerët që veprojnë këtë ke një grup tjetër i pes që është më i tërhejsh, më i vjetër është, po thonë se i vjetër sa qapet për po është i tërhequr, ka koj që është i tërhequr, po që nëse do t'i duhet hynë loj, hynë loj, deri tani nuk ka hynë loj, dhe, dhe uh, grupi rival valjë që ka dalë qapet për ka dalë në basë, Do më basë njërës, të 2016 e mbra pa ka kanë dalë rivalë, dhe aty ata i kanë fyrë të gjithë rivalë, dhe kjo ka qenë aftësia të tyre. Dhe kjo dokumentari që, që do të trasmetohet, unë rojtë të tjetë para zgjidhjëve, Po. Aty do të shikosh edhe foton e kërministri ton me qapja, sepse ata i kishin ndedhur dhe ka qenë një grup që ka punuar gjatë në stadion. Po? Ka filmuar, pra një nga kartelet e më të mdojtë Meksikës, karteli i gjirit, ka pranuar që të filmoj një nga aksionet e veta për, për uh, ata që organizoni dokumentari. Pami, për logaritë të gazetarë. Një në pamit që me ata që fluturojnë si alket islami këtu, e merë një kokainë në shpinë dhe galon të kufirin nga i me atë farë. Por, po them, deri ku kanë shkuar për të treguar se të sa nam kam, dhe diri ku ka shkuar imajë të tyre. Ja, kjo ishte në Brazil. Kjo ishte rasi që janë kapur 600 e, nëskapoj, e Elbasan, në Moskavoj. Klubë futbolit e në 1923 në Brazil. Ja, ka janë kapur didën kur është kapur droga në Durës. Janë kapur 613 kg. 613 kg. Kokaini jo s'ka lidhe këmë Durës. Në atë kohë doli lajme, po të s'ka lidhe. Ta, kjo grupe e ishte një linjere nga Bolivia, në përmjët Brazilit, të janë kapur në Mato Grosso, në një kamion, në një kamion, në atë logon kësa Elbasani, e kanë dhëmë për të daluar nga, nga, si si, nga, nga grupet e tjera. Si shenjë. Nuk ka qënë për Shqipëri, ka qënë për në Belgjik, nuk ka përthi dhëtë Shqipëria një sasit tjilë kokainë, përna i thashe Elbasani ka grupe uh, që uh, agresive, si që kanë qenë qapja, po. si që kanë qenë rivalit të tyre, ka grupe që e konceptojnë më te për biznesin, por kanë vërë, në momentin që ta fuqizojnë shumë, dhe them ka grupe që kanë 200 milion euro pa frik, dhe në gërgjatë fuqishëm. Dhe për, fësishmë, dhe për fushatën, euro, po, dhe me që më për fushatën, mi afton gjarë në gjarje datës 14 mars, po. për të treguar, ti kishe pjestar të familjes qapja nga krau opozitës, dhe pjestar të krau tjetër i kishe të krau i i uh, majorancës. Por në Elbasan po nëndodhë një gjë, ka një marveshje e cila u prish për 2-3 ditë, po? basës e njëjarje, dhe marveshje është mes atyre që më shtesin për sënë dhe atyre që më shtesin për donë, Dhe nuk i kanë surmojnë një tjetërin, dhe ka linë ngordur aty që po surmojnë dhe po të soptojt është njës. lësia është vëndë qëndri, prandaj nuk ka përplasje direkte, përveç asaj njëjarës atë ditë, po? e cila o bë për interes të politikanëve, se vetë ata nuk, nuk u intereson të ekspozimi. Por, politikanët ta në që duan, u përqenë a i shjeri për të imbajto në front ata uh, pjesartë bete. e, e grupeve të veta, dhe ekspozuan këtë gjë. Uh, edhe i arestimi i fundit, për mua, si e është pikërish në këtë në këtë suatë. Qeveri si shë bërë një nga akuza më të fortë që ka qeveri asot, oh. është bashkëpunimi me krimin. Dhe eksponetin më i fuqishin botës krimit, që është i dokumentuar me ramën, është pikërisht Ardian Çapi. Ka gjetur momenti, ka përgoditjen.